E, sa shpejt u shumun. Ali e kun veç 10 cëpa. Më rrejti ai pisi që mi shiti, tha, i bojnë, tha, ka tre kingja. Po vallahi po, po unë i ku mojt mirë. Mi kanë bo ka dyjen shtu e mirë e po shkojnë morë, po do këmërna diçka po mi hupin. Marova me ty. Qajo garusha, qajo zeza, qajo po mi hup. Marova me ty. Ka tre thunga të jam gjitë edhe badi hova. Qyre tash këtu, ku he mirë ka morë mashallah. Me kullës kullësin. Edhe morë janë ka shkojnë. Po e vallahi sa hura kanë bo bo një 300 cëpa. Jo, Bylykbashi nuk e shoh frontin. Gjithmonë jam kon i fort me pasuni. Qyre e garusha zezë. Po, qajo po mi hup komunat. Se peshtin kryt nër tel atje në dru. More çudi komunat ka herë po i gjoj, po që ta ka isha ku po i len. E mashallah i këft. Vallahi mirë më ka nejtë si vjetë. Po, a po të honë, he, që o, çoban? O, Hamit, a ti ja? Unë e valla. Se kush menove? Po, ja si ja. Që mirë që shjeti? A je boni fort si je? Mirë, mirë. A jënë menova që më pe? Ti s'ka ke kotën po heq? Njeri thënë, ma shumë sheh me men se me sy. E mu kogja mu kanë qkep met. Mos i le mu qkep shumë, se tani o zor me i tubu. Po i ty be s'po më vesin, se me konë me m'vet, nuk i kisha lonë. I onë ti e ti, këqyrë me nxonë dy enë. A vetë, a vetë punë, se jetë pa gjumë. Po i ty be s'po këqyri. Me mujt me i dolë zot që ta që e kam, për tjetër s'po jam ngusht. E qa ki pro, se diçka s'po më dukesh në terezi. Pse kush në terezi, në ditë sodit? Qyre Bylykbash, mos ja bë si dhelpna, ju kish pas kollë bishti. E theke, krejt dyja ja është të kollë. E qa do me thonë me këtë mesele? A ku do me dalë, o Hamit burri? Qyre, unë e di se ti je në hall të madh me gru, po s'di pse pe mon mshef pi meje. Sen s'kom me gru, boll mirë jam. Ty be je tu rrejt, se llugë e therra e ki jetën me to. E di unë. A po, a? E ti orë me i pre therrat, a? Jo nuk jom ardhë, se ty edhe me këqyrë me të bo mirë njeri, ti janë gjej për të keq. Mos ki faj ti. Unë e lypi myt, se këqyri me të nimu ty. Hamit, ti bile duhet me m'besu, se qasi legeni e ki te shpia. Ti mos u merr me mu, se unë e punët e mija i kryj vet, edhe ju dal zot. Po po më dhimesh ti, a pe sheh që do me met qirifikt? E çka me bo? Kur nuk do Zoti me na fol fëmi, unë me qe keq nuk muj maroj. Jo, Zoti don, Po ti s'po don. E qa po thu me bo, pro ti? Po tham, me lëshu menjëherë atë gru, e me marrë tjetrën. Kallaj po thue ti me lëshue. Unë e menxi e kum marrë qato. Baba një penkie i pat qit për me martue. O njeri, ti mos i koj kijet, Po koje vehten. A pe sheh që do me met pa fmi? Edhe ashtu, gru e shtirë, pelagjike. Kërkun s'je krah me to, sikur nata me ditën. Del ky burri, gjynah me çu jetën poshtë me to. E, kuku për mu, po fatin e keq e pasna pos, e s'din njeri qa me bo. O ty be me m'ngu mu, sot ja kishe dhonë udhë. Edhe atë gru, dy ditë s'ta kish majtë kush. Qyre çka po të tham, mos u tut, se nuk jet pa martu. Unë e kam me ta gjetë një gru, e kam me ta bo një dorsëm që i më mojtë men. Veç doje me to. More s'po guxoj edhe me lëshu, se i ka shtatë vllazni, secilin ma belagji se tjetrin, dreqi m'han. O ty be, as me të prek nuk guxojnë. E pej ku jamet? Mu më ki për mas, veç hiq dorë pej saj, se në shpirt po më dhimesh, qysh të kishin pas nem edhe zojt e malit. Jo veç zojt e malit, po edhe të pulës. E more bylykbash, a pe sheh, e disha se ki hall t'madh, a po beson për qata s'po muj as te ti me ardhë, se s'po muj e shoh atë farë shejtani. Po e ty njera të rritë që ko ke dalë, se kogja ma heke do mërzi. Qyre burrë, unë e keq s'muj e shoh kërkan. Me bo me po dikan keq, nuk bohna rahat dej ta qes selamet. Po e di për ty, ti shpirtin e mirë e ki, Zoti të shpërbleftë o burrë. Qyre, mu Zoti më shpërblen, ama edhe ti duhet m'u kru, se ta kallzova udhën. Qa po do me të shpërbly, Hamit? S'po lypi shumë. Një dash t'mirë ma pren e ma jep. Se i kish ra qef djalit për mish. Veç katër kaçikat. M'i jep mu, e tjerët merre ti. Kryne e kije. Hajde, nera të rrit. Me ditë mirë. Mos harra, mos e ço fort larg. Jo, jo, se edhe më kanë shkje dhe. Ku je bre haxhi? Vallahi që, to pe i do qështu që, herë anej, herë knej, e po ta qef ta rritë shë pak. Kogja moti s'je konë, gati me të harru. Unë nuk p'ju harroj, a ju mu pu. O ty be, na kanë rru golet e djallokut përpara. Beso burrë, kanjëherë veten nuk pe njoh. Po de po, veç ti ki gojle. Po tani po dalin edhe do probleme, turli fare. Dalin, ku i ki kojshin me kry përpjetë. Po i masi pe din, s'kam qa me të kallzu. Unë edhe pse jam n'gurbet, senet po nihen. Pua, edhe atje po vinë. Vinë se çuditesh. Po leje këtë muhabet se unë dola, dola me punë këtë. E çfarë pune? Shpinë e kum bo nijet me shit. E pse me shit shpinë? Pe shes drejt me thonë për inatit Hamitit, se e kum menën me ble shpinë e Zoranit. Po jo, s'jam i interesum. Me ta lonë hesab, apet ma mirë e ki ti nga atë, si sa me t'ardhë telefon bërthyni aty. Një herë ju, e kur të martuhna folëm. Qysh be Rashid? A i gore të mos tash me mua? Unë tash ty du me të prit, deri sa të martuhesh. Ju, hajgore ju, veç qysh është. Dhe unë erdha me ta bo me dije. Mos thuj nesër me t'ardhë tani në mezë naj belagji aty, me thonë pse s'më ki kallzu. E kështu që ma mirë thash të kallzoj Rashid. E ju valla pa doshtun, as menja mos shkon. Po, a, për shpi tem ti pa do me vendus. Do me bo zot shpije në shpi tem. Bohna se kojshia vetet për këto punë. E ti po get i paske harru zakonet e shqiptarëve. Këtu ka kanë dalë të reja, jo që tunë si pas në një. E mos i paqe ni ngoj. Shpin nuk guxon m'ja shit kërkuj pa dash me pranu unë dikon për kojshi. Ty be se pas na dici në shpi tem synon ti. Që je për bukë, buka është gati. Jo jo për kit muhabet s'ki qa zgat ma shumë. Ja zoti dhash bereqet ty e, se më dhove bukë, e tana të zezat m'i dhove. Unë veç drejtën e fula, kurgjë ma shumë. E ti nisu prej veti e këqyr cili e ka ma mirë. Unë, a ti? Po, a? Izën. Po qa ki aj plak? A hastallakut ka ra? Kujna more po i thu plak? Ty, pse çikë e re me të thonë ma? Kishe pas qef me konë çikë e re. Po qefi ma i madh se Stambolli. Ama taksirati pe mund qefin. Po se këto që e ki e knaqe krejt. Veç me pas edhe një 20 vjet e m'ja qitë futën. Se ti kurrë punë të hajrit s'ke bo. Po dhe po, s'kum bo. E kjo kullë pak po duket. A di qa? Lej këto fjalë, po a bën me të vet diçka? Hajde shkretë. Qysh more shkretë? Po de, se ti s'di me fol mirë. Jo ti be, s'po din ti me fol, se unë boll mirë po di. Janë dash me dit, unë pej 19 fëmijëve që i ka pos nona jem, i pari ja kom nis me fol. E ti, po më thu mue, s'po di me fol mirë. Pse ata tjerët, a kanë vonu me fol, a? Po qysh jo, bile dy pej tyne hala s'folin. E, ti shiko ti najoni prej qatyne, boll mirë i shkon. E, kudra plak, demek po ki qef me kon i dekun, në a? Dekun? Pse, a s'janë belbane ata dy, a? Jo, ata janë dek, hala pa ja nis me fol. Po hajde shkretë ça po të me vet. Po ata qef me shku te t'mit një dhe dit, se moti s'jem kon. Qysh more s'je kon moti? Po a ke para tri vjete? Tru se mirë je. Jo mërzitu ti njeri. Pse? A ish smut kush? A ish dek kush? Eh, guha të thoft, jo, rabe. Po de, unë po të veti si njeri. Ty ben do kushëri namin ishin dek. Hajt se kushëri ki boll, po qu zina do kallamoq se më ka bo qef. E kunguj, a po do me të zi? A kali po dukna unë? Po i ty ben, t'ishe kon kali, nashta ma mirë ish kon. Bile ta kish po hojrin najkush. O më gjithë turk, mos fol në hunë se gojën ta shkyj. O t'isha ko që i bëjmë gji, Ty ma s'pari ara të kisha qitë, po nuk di. Unë po të them, qu ku të thash e mos më zgat llaf, ja kry si stupci. Zemra të kushton e di, po nuk guxon. Pej kuj more s'guxoj? Prej vllaznive të mi valla, se vinë të hanë si bakllavën e bajramit. Sa për vllazni tu, të bëj për kryp e kep. Ani, provoje këqyre. O me kon ata me dash ty qaq shumë, nuk të kishin dhonë 7 vjet. O më ka dhonë mingja se sytë s'mi kishe pa. Ku ku kisha maru, isha met pa këtë shëret. Veten s'pe këqyrë në pasqyre kurrë, a? S'kam nevojë me këqyrë, e njoh veten boll mirë. Po të shoh ty boll, sikur me m'ra kry pas syve. Pua, prit se po ta zi kallamoqin. Qu zije vetë. E pasha zoti, s'di njeri ça me bo me të. Po hajt se të kallzoj ty. Ku të ka more ai djalë? Mos e dalë me m'lyp, kush e di u bo marak, e kogja shumë jam vanu. Ku je o bobë? Qysh more pa vetë, a po më sheh ku jam? Qëtash po të shoh, po ma heret po thom. O, ti thuj ku s'ki? Ja, s'po thom, se je bu si mësafir në shpi tone, molli po merr me të po. Qashtu është, po e din atë ditë që ke ai harami me këqyrë për shpi të Zoranit. E tash duhet me hidhë kësaj pune. Jam me ra n'bela me to. Nime, kush ke ai bobë, s'më kallzuve? O, ai është belaxhi, qashtu e ka pas edhe babën, për faqe të zezë. E niva qysh të bërtitke. Shyqyr se çoj ma gat, se poshtë kesh tu e çu. Jo, more hiq o ti, zatetet ky na kran t'vetin. E kom bo unë planin qysh me kthy atë shpi, edhe ja shes Belagjisë. Hiq ti mos u mërzit për atë punë. E a i the me kthy shpinë? Jo s'i thash. E ça bone babë, që tri ditë je tu shku te ai. Po të kallzoj, me një guri i vrova dy zoj. Qysh more, po ti a je shku me kry punë, a me myt zoj pa të bo kurgjë? O, tjerë zoj janë ata, jo asi që po menon ti. E çfare kokan ata? Njoni është me plis të bardhë e me mahramë të kuqe, e tjetra është me shami ma e mira nuse. He luje babë luje, edhe vjersha po dishe me thur a? Jo qëto se pasna menu. Jo vjersha, po ky zogu me plis është bylyku bash. E kjo me shami është gruja e tij. Edhe naj ditë, mos është e tina. E pse s'është? O s'është për to. Ajo është për... E për qa është? Jo, jo, kurgjë, veç të kallxova. Jo, vëlla e legjys, sen s'murra vesh. O, hajt se edhe pa e ni e sheh. Vjen dita, e merr vesh edhe e sheh krejt. Jo, tymi po i del kësoj pune, a Floka hala s'po duket. Qashtu është, ku ko tym, ko dhe flakë. Se ajo është tu dhezë mrena, veç hala s'u dalë për jashtna. Amo tash veç duhet mos me lo mu shym. Pse kështu po thu, çka është tu ndodhë? E kam njerin që i prish mes veti. Edhe në sy tyne jes i mirë. Se ai ndryshe s'e kthen. Ka dal dal shpia po bohet e jemja apet, edhe po ja shes Belagjisë, e na po shkojmë dikun. E ku po shkojmë? Çu hajde me mu edhe të kallxoj ku po shkojmë. Hajde!